Ambasadori Britanisë së Madhe Duncan Norman ka qenë pranishëm në Durrës këtë diel për të ndjekur rrethurinë e procesit zgjedhor. Ai ka ndaluar në qendrat e votimit të vendosura në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Zgjodhëm Durrësin sepse është e rëndësishme që ndërkombëtarët të shihen, u shpreh diplomati anglez duke I bërë thirrje qytetarëve të votojnë të lirë. Well, it's a real pleasure to be back in Durrës once again. Është shumë kënaqësi të jem sërish në Durrës, sërish. And we chose Durrës as we said we would. We said we would come back and here we are. Ne zgjodhëm Durrësin sepse jo vetëm e kemi thënë më përpara që do të vinim dhe ja ku jemi sot. And I think it's important that the internationals are seen to be observing. Por gjithashtu sepse mendoj që është e rëndësishme që ndërkombëtarët të shihen dhe të jenë prezent dhe të monitorojnë. And there are a lot of internationals monitoring this time. Dhe ka shumë ndërkombëtarë të cilët po monitorojnë, po vëzhgojnë zgjedhjet këtë herë. So we have 8 teams from our embassy across the country. Ne si ambasadë britanike kemi 8 skuadra të cilat po monitorojnë në Shqipëri, në vend. And we're also supporting over 600 local monitors. Dhe po mbështesim nëpërmjet projekteve tona mbi 600 vëzhgues afatshkurtër. And what we want to do is to help people to feel that they should and can go out and vote. Dhe ajo çfarë ne duam të arrijmë nëpërmjet këtij lloji vëzhgimi është që t'i japim mundësinë qytetarëve që të ndjehen se mundet dhe duhet të votojnë. And that they can vote for the party that they want to vote for. Dhe që mund të votojnë për partinë të cilën do donin realisht të votonin. So that's what we're doing. Dhe atë po bëjmë.